Shikues të nderuar, mirë se takohemi në ditarin e natës. Për gjatë minutave në vazhdim do të keni mundësi të ndiqni zhvillimet kryesore që janë veçuar nga desku i lajmeve. Verifikimi dhe intervistimi i pjesëtarëve të mbrojtjes civile do të bëhet nga një panel prej 4 personash. Një shtatori pritet që të jetë data se kur do të inkuadrohen edhe 378 pjesëtarë të kësaj njësie në institucionet e vendit. Nga se deri tash në institucionet shtetërore të Kosovës janë rekrutuar 105 persona. Por, përfasues të shoqërisë civile nga Mitrovica, kanë kërkuar që të ketë selektim të këtyre pjesëtarëve nga se pjesë e këtij formacioni kanë qenë edhe persona më të kaluar kriminale dhe persona që janë marrë me keqpërdorime dhe pas luftës. Besnik Osmani, sekretar në Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal, është duke u dhequr panelin e përbër nga 4 persona që janë duke u marrë me verifikimin dhe intervistimin e pjesëtarëve të mbrojtjes civile. Pjesë e këtij paneli janë edhe një përfaqësues i agjencionit që do të rekrutojë këta pjesëtar, një përfaqësues i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, si dhe një përfaqësues nga ish-mbrojtja civile. Ministra për dialog Edita Tahiri ka thënë për Tribuna Channel se procesi i rekrutimit dhe intervistimit është duke u zhvilluar sipas planit. Ajo ka specifikuar se njëri prej kriteriëve kryesore është verifikimi sa i përket asaj se sa pjesëtarë të mbrojtjes civile kanë qenë të përfshirë në vepra kriminale. Dhe si pasaj, ky verifikim po bëhet nga institucionet vendore të sigurisë, por edhe nga Euleksi. Ajo ka përmendur edhe përgatitjen arsimore që do të jetë kriter për të gjithë ata që duan të jenë pjesë e institucioneve të Kosovës. Integruen të gjithë ata e para që disponojnë me dokumentet e shtetit Kosovës. Pasta janë kriteret tjera të verifikimit në aspektet të sigurisë. Pasta është dëshire individve, a dëshirojnë apo nuk dëshirojnë të bëhen pjesë e institucioneve shtetërore të Kosovës. Si pas Tahirit, në pritje të rekrutimit janë edhe 378 pjesëtarë të tjerë, nga se deri tani janë rekrutuar 105-sh, prej tyre 80 në Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave, si dhe 25 të tjerë në shërbimin korrektues. Tahiri ka sqaruar se këta pjesëtarë nuk do të jenë pjesë e institucioneve të sigurisë në vend. Ndërsa Valdete Idrizi, aktiviste e shoqërisë civile në Mitrovicë, ka kërkuar që të ketë selektim të këtyre pjesëtarëve, nga se si pasaj pjesë e këtij formacioni kanë qenë edhe persona me të kaluar kriminale dhe persona që janë marrë me krime dhe keqpërdorime edhe pas luftës. Policia e Kosovës po vazhdon të ruajë liçenin e Badovcit. Ekipi i Tribuna Channel ka qëndruar atje për të parë nga afër patrullimin e tyre në ofrimin e sigurisë rreth këtij liçeni. Nuk dihet se sa do zgjas patrullimi, por masat e sigurisë janë rritur me theks të veçantë në afërsi të liçeneve artificiale dhe fabrikave të ujit. Pasi policia kishte informacione se ato mund të ishin caki terroristëve. Liçeni i Badovcit po vazhdon të ruhet nën masa të larta sigurie nga policia e Kosovës. Aty janë angazhuar njësia e trafikut për të mbikëqyrur rrugën përgjatë liçenit. Policia kufitare që bën monitorimin e situatës në liçen përmes mjeteve të lundrimit, njësia speciale operative dhe njësia për reagim të shpejt. Kjo është një ditë tjetër, tashmë e zakonshme që nga 11 korriku, kur duhet të zënë pozicionet e tyre për të ruajtur liçenin nga sulme të mundshme terroriste. Tem kjo e trajtuar kohëve të fundit nga ministri i punëve të brendshme Skënder Hyseni në secilën komunë të Kosovës. Çështjen e ekstremizmit dhe terrorizmit ai e ka diskutuar nëpër komuna në takim me kryetaret e tyre dhe këshillat komunale për siguri në bashkësi. Policia e Kosovës dhe institucionet e rendit dhe sigurisë në mënyrë të pa kompromis do të ruajnë rendin dhe ligjin, e me këte edhe qetësin dhe pronën dhe jetën e secilit qytetarët Republikës të Kosovës. Patrullimi i policisë e Kosovës po vazhdon pas arrestimit të 5 personave në mesnatën e 11 korrikut, në afërsi të liçenit artificial të Badovcit, prej nga furnizot me ujë gjysma e kryeqytetit të Kosovës, në ndyshimin se ishin duke përgatitur akt terrorist tek diga e liçenit. Tek të dyshuarit me rastin e arrestimit janë gjetur uniforma pa shenja dalluese, maska, dorza dhe një flamur i organizatës terroriste ISIS. Për sigurimin e zonës rreth liçenit të Badovcit janë të përfshirë edhe pjesëtarë të sigurimit të kompanisë ujësjellësit dhe rajonal Prishtina. Kjo kompani atë ditë kishte ndalur furnizimin e Prishtinës me ujë për disa orë, derisa janë kryer analizat e mostrave të marra nga liçeni. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës në të gjitha mostrat, që ishin testuar parametrat bazik, kimik dhe 19 metale, kishin rezultuar brenda standardeve të parapara me rregulloren për cilësinë e ujit për pije.
Për këtë rast kishte reaguar edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, duke i quajtur fundërina pjesëtare të shtetit islamik. Kur nuk do të lejohen fundërina të tilla që Kosova, e cila ka orientim perëndimor, të tentojnë të drejtojnë drejt të rrugtimit i cili është pomner edhe i cili është vetëm një primitivizm edhe manipulim me besimin islam. Hetimet për këtë rast po udhëheq prokuroria speciale Drita Hajdari dhe nga një kontroll tjetër në afërsitë të liçenit, 8 ditë pas arrestimit të dyshuarve për terrorizëm, ishin gjetur edhe armë Kalashnikov, rroba të zeza, maska dhe dorza. Nuk dihet se sa do të zgjas patrullimi, por masat e sigurisë janë rritur me thekse të veçanta në afërsitë të liçeneve artificiale dhe fabrikave të ujit, pasi policia kishte informacione se ato mund të ishin caki terroristëve. Organizata për edukim, shkencë dhe kulturë e Kombeve të Bashkuara UNESCO ka qenë përgjegjës për pozgjedhjen e hartuesit të punëkryesit për restaurimin e kalasë Novobërdës, që pritet të jetë atraksion turistik. Punët po vazhdojnë. Projekti është financuar nga Bashkimi Evropian dhe punëkryes është një kompani nga Beogradi. Detajet të tjera na prezanton materialin në vazhdim. Deri në 70 persona, pritet të arrijë numri i punëtorve që do të angazhohen për të realizuar punimet për restaurimin e kalasë Novobërdës. Tribuna Channel mëson se numri i këtyre punëtorve do të jetë në proporcion të barabar shqiptare-serb. Si pas projektit, janë hapur 12 sonda arkeologjike dhe 3 geologjike për të konstatuar gjendjen e mureve, lidhjen e mureve të fortifikuara me gurë tjerë shkëmbor të kalaja e Novobërdës. Këto ulumtime kanë pasur në fokus definimin dhe formësimin e mureve ekzistuese, si dhe parandalimin e dëmtimeve të mututjeshme, thuhet në vendimin e Ministrisë së Kulturës për revitalizimin e kalasën Novobërdës, të cilën e ka siguruar Tribuna Channel. Punët për restaurimin e kalasës Novobërdës sipas punëtorëve po vazhdojnë ashtu siç janë planifikuar. Ky restaurim është mundësuar edhe nga UNESCO. Kjo kala është në një lartësi prej 1200 metrash dhe mund të jetë një potencial i mirë për tërheqjen e turistëve. Kompania hartuese e projektit është Omega Engineering nga Dubrovniku, kurse kompania për zbatimin e punëkryesit është Koto nga Beogradi. Përgjegjësi për zgjedhjes së hartuesit dhe punëkryesit është UNESCO. Është një grup prej 15 shteteve që po punojnë ngushtë me Prishtinën zyrtare që Republika e Kosovës të antarësohet në UNESCO. Dhe në mesin e këtyre shteteve janë edhe ato të Kuintit dhe disa shtete më të fuqishme nga Evropa, Azia, Afrika dhe Amerika. Serbia kohëve të fundit ka intensifikuar fushatën për të kundërshtuar pranimin e Kosovës në UNESCO. Projekti për revitalizimin e kalasën Novobërdës është financuar nga Bashkimi Evropian, investim ky që pritet të arrijë mbi 1 milion euro. Pjesa e parë përbërë prej 6 kullave është paraqitur të bëhet për 2 sezona. Por si pas dinamikës së punës, Tribuna Channel mëson se punimet mund të përfundojnë në nëntor të këtij viti. Si pas kryetarit të Novobërdës, Svetislav Ivanovic, projekti për revitalizimin e kalasë Novobërdës pritet të finalizohet në vitin 2016. Punimet mund të zgjasin deri në fund të vitit 2016 dhe deri atëherë pritet të përfundohet pjesa e parë. Zbatimi i punimeve bëhet në mbikëqyrjen e stafit profesional të Institutit Arkeologjik të Kosovës, Muzeut të Kosovës dhe Institutit për mbrojtjen e monumenteve. Një zëng mes dy të rinjeve në Aqarev të Skënderajt ka përfunduar me pasoja fatale. Një 17 vjeçar ka humbur jetën pasi është përplasur për tokën nga një bashkëmoshatar. Prokurori ka hapur rastin si vrasje, ndërsa i dyshuari është arrestuar dhe dërguar në mbajtje. Një 17 vjeçar nga fshati Aqareve Skënderajt është vrarë të hënën rreth orës 20:30 në një lokal në fshatin e tij. I dyshuari për këtë rast është një 16 vjeçar i cili me urdhër të prokurorit i është caktuar masa e ndalimit për 24 orë. Vrasjes i ka paraprirë një zënk e qastit, ndërsa rrethanat e plota të vdekjes së viktimës pritet të zbardhën pas ekzaminimit mjekoligjor të trupit të viktimës. Rastin e ka konfirmuar edhe policia rajonale e Mitrovicës në përmjet zëdhënësit të saj Avni Zahiti. Si pas ti në orët e mbrëmjes policia në Skënderaj kishte një informat se një person ishte dërguar në qendrën kryesore të mjekësis familjare pa shenja jete. Njësit përkat se policore me të arritur në emergjens kanë identifikuar viktimën VSH 17 vjeçar, ka thënë Zahiti. Nga hetimet e para mësot se vepra penale me elemente të vrasjes të ketë ndodhur rreth orës 20:30, ku në këtë kohë viktima dhe i dyshuari gjendëshin në një lokal në fshatin Aqarev.
Policia thot se mbi bazën e informacioneve fillestare dhe deklaratave të siguruara nga dëshmitarët, dyshohet se incidenti i ket paraprir një zënke qastit, mes viktimës dhe të dyshuarit, u pas rahjes ndërmjet tyre viktima ishte përplasur për tokë, ku dyshohet se kishte mbetur pa shenja jete. Është identifikuar dhe arrestuar i dyshuari H.A. 16 vjeçar, i cili pas procedurave intervistuese, me urdhër të prokurorit, i është saktuar masa e ndalimit për 24 orë. Hetimet po zhvillohen nga hetuesit e njësisë rajonale nën autorizimin e prokurorit. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion. Instituti Kosovar për Drejtësi ka publikuar raportin në kërkim të rrugës për luftimin e korrupsionit, në të cilin janë dhënë detaje rreth luftimit të korrupsionit nga ana institucioneve vendore. Sipas këtij instituti, progresi në këtë fushë është i pavërejtur. Lufta kundër korrupsionit vazhdon të mbetet prioritet vetëm në letër për institucionet e Kosovës, të cilat nuk kanë shënuar fare progres në luftimin e tij, e aq më pak në korrupsionin e nivelit të lartë. Ky është përfundimi që ka nxjerrë Instituti Demokratik për Drejtësi nga hulumtimi në kërkim të rrugës për luftimin e korrupsionit. Betim Musliu nga ky institut ka thënë se që nga vitit 2013 deri në vitin 2015 vetëm sa shtuar numri rasteve të pazgjedhura nga 515 në 589 raste. Kjo sipas tij dëshmon faktin se luftimi i korrupsionit nga institucionet e rendit mbetet vetëm në letër. Në praktik, të gjitha të dhëna tregojnë se luftimi i korrupsionit vazhdon të mbetet thjesht një prioritet në letër dhe asesi nuk është duke u luftuar në praktik, sidomos këtu e kam fjalën për luftimin e korrupsionit të nivelit të lartë. Musliu ka thënë se institucionet e thirrura për të zbatuar ligjin në Kosovë vazhdojnë të përballen me presione të ndryshme në mënyrë që të dëshmojnë që janë duke punuar, por se në fund rezultatet e paraqitura nga hetimet me bujë të madhe po rezultojnë të jenë të pakta. Ajo që sot po e shohim është një presion i sistemit të drejtësisë që të dëshmojë rezultate. Dhe në anën tjetër është duke u parë në vitet e tëra, sidomos në vitet e fundit, një punë e cila është duke filluar me bujë të madhe, por që në fund po rezulton pa kur par suksesi. Ka pra një rrugë të humbur të institucioneve të drejtësisë. Në raportin e publikuar, përmende se prej se ka hyrë në fuqi plani veprimit për rritjen e efikasitetit të sistemit prokurorial në luftimin e korrupsionit, nga 515 raste të pasgjitura që ka pasur në fillim të punës deri në qershor të 2015-s, numri rasteve është shtuar në 589. IKD në raportin e publikuar ka dhënë edhe një varg rekomandimesh dhe sugjerimesh për institucionet e drejtësisë në vend për të treguar sukses në luftimin e korrupsionit. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e luftëtarëve të UÇK-s Xhevdet Çeriçi ka thënë se nuk do të ndalen për asnjë çmim deri në realizimin e fundit të kërkesave të veteranëve. Këtë e ka deklaruar pasi u liruan nga intervistimi prej policisë së Kosovës. Pas protestave të veteranëve të këtij muaji, policia i ka bërë ftesë kryetarit të Këshillit për mbrojtjen e luftëtarëve të UÇK-s Xhevdet Çeriçit që të paraqitet në stacionin numër 2 të policisë për intervistë. Çeriçi kësaj ftesi është përgjigjur, por duke mos dhënë asnjë deklaratë. Në fakt, ai ishte i vetmi nga pjesëmarrësit në protestë që ishte thirrur për intervistë në polici. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e luftëtarëve të UÇK-s e ka cilësuar arrestimin e tij si politik. Unë, pas gjitha tyre që me kanë thënë atë, nuk kam pranuar që t'ia pas një deklaratë, kështu që tash i mbetet atyre që t'merën me procedurat e me të tjeshme. Çeriçi tha se nuk kanë informata në lidhje me shpërndarjen në certifikatave. Ne nuk do të thotë se do të heshtim, jemi në përgaditje sipër, jemi të diskutu me bashkëluftarë për një organizim matë mirë dhe po besoj që për mes një konferinës do t'ju njoftojmë, qëka është do të thotë një gjënë që ne nuk do të ndalim në këtë drejtë. Pas një qmin ne do të vazhdojmë deri në realizimin e fundit të kërkesat të veteranet luftës të UÇK-s. Si pas ti, pagesat nuk kanë filluar dhe nuk mund të zbatohet ligji pa shqyrtimin e ankesave. Çeriçi ka thënë se është mbajtur 48 orë dhe është liruar pa ndonjë sqarim me asnjë vendim se përse është mbajtur.
Me iniciativ të këshillit organizativ ka nisur në nënshkrimi i peticionit kundër demarkacionit të kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Ky peticion do t'i dorëzohet kuvendit dhe institucioneve ndërkombëtare. Në peticion është edhe kërkesa që shënjimi i caktuar nga Komisioni për demarkacion të mos ratifikohet. Komuniteti qytetarve të Pejës dhe Rugoves ka nisur peticionin për të kundërshtuar demarkacionin me Malin e Zi. Këshilli organizativi përbën nga Ali Lajqi, Sadri Zeka, Avdi Shkreli dhe Shefqet Balaj kanë shpërndar peticionin në qytetin e Pejës, ku edhe ka filluar në nënshkrimi. Më pas, peticionin do të shpërndat edhe në të gjitha qendrat e Kosovës për nënshkrim. Ali Lajqi ka konfirmuar për Tribuna Channel se ky peticion do të dorëzohet kuvendit dhe kërkon nga ai që mos të ratifikoj marrëveshjen e miratuar nga qeveria me 5 gusht. Ky është një peticion që do të mbahet në 3 komunat në nivel të Kosovës për ta kundërshtuar ratifikimin e marrëveshjes në kuvend. Ai do t'i dorëzohet si projekt me të gjitha kriteret dhe në variantin e malazezve edhe në variantin ton. Të shohim çka po humbi me çka po fitohet. Do t'i dorëzohet kuvendit të Kosovës dhe do të kërkohet që të mos pranohet ai vendim që ka aprovuar qeveria. Lajqi ka shtuar se ata nuk janë kundër demarkacionit, mirëpo kundër shënjezimit momental që është bërë e që e dëmton Kosovën për 12.000 hektar. Ai ka thënë se do të ndërmarrin të gjitha masat e nevojshme që ky raport të mos kalojë në kuvend. Ne do t'i shfrytëzojmë të gjitha mundësitë tona në mënyrë institucionale deri në fund. Prandaj ka qenë mirë që kuvendi me i kthy këto projekte dhe me hap çështjen drejt arbitrazhit, nga se ky shënjezim nuk është i pranueshëm në asnjë formë. Miratimin e raportit të propozuar nga Komisioni për caktimin e demarkacionit e pati kundërshtuar edhe lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i cili kishte pasur një përplasje me kryetaren e Komisionit Murat Mehen. Edhe Haradinaj ka thënë se dojnë mbështet qytetarët e Pejës për të mos lejuar këtë shënjezim që është bërë. Qytetarët e Drenasit po ankohen në Ferronikelin se po andohet ambientin. Derisa ata janë përgatitur për të protestuar para Ministrisë së Mjedisit, kompania Ferronikeli ka mohuar akuzat duke dhënë shpjegime për natyrën e punës brenda saj. Asamblejës, përfaqësues të OJQ-ve dhe përfaqësues të fshatrave të Drenasit do të protestojnë të mërkurën para objektit të Ministrisë së Mjedisit dhe planifikimit hapësinor në Prishtinë për të shprehur pakënaqësi në lidhje me mos monitorimin e ajrit. Ata pretendojnë se operatori ekonomik Newco Ferronikeli në vazhdimësi po liron erë të pakëndshme dhe tym frymëzënse. I menjëhershëm ka qenë reagimi i kompanisë Ferronikeli në kundërshtim të akuzave që janë drejtuar në të. Newco Ferronikeli thotë se është kompani që vazhdimisht ka investuar dhe ka marrë masa në mbrojtje të mjedisit në të gjitha aspektet, ajrit, ujë dhe tokës. Kjo kompani nëpërmjet një komunikate për media ka thënë se i ka të instaluara sisteme të pastrimit adekuat në të gjitha ogjaqet e veta, që bëjnë filtrimin e vazhdueshëm të gazrave dhe të pluhurit që dalin nga fabrika. Newco Ferronikeli thotë se ka të instaluar sistemin e monitorimit të vazhdueshëm të emisioneve, ku monitorohen vazhdimisht lirimi i pluhurit dhe gazrave, dhe këto raporte në mënyrë të rregullt i dërgohen institucioneve relevante, Agjencionit për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës dhe Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Ferronikeli ka mohuar se bën dotje në ujë duke shpjeguar se uji në fabrik funksionon në qark të mbyllur dhe nuk derdhet jashtë, por ftohet dhe futet prapë në funksion. Ujrat e zeza thuhet se fillimisht trajtohen në impiantin për trajtim të këtyre ujrave dhe si i pastër pastaj shkarkohet në lumin Drenica. Në ditën e dytë të seminarit ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, profesori Robert Austin ka prezantuar punimin bishkrimtarin Fanoli. Organizatorët thonë se të interesuarit për këtë seminar janë të shumtë. Marty Fanghanel ndonë se është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e fletë gjuhën shqipe mjaft rjedhshëm, ka një vit që jeton në Shqipëri dhe është ligjërues i gjuhës angleze. Si vjet për herë të parë, ai mori pjesë në seminarin ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqipe. Fanghanel për Tribuna Channel ka treguar për shtypjet e ti në lidhje me seminarin, si ndihet në mesin e shqiptareve dhe sa e ka pasur të vështirë ta mësoj gjuhën shqipe. Deri tani, kam qenë në disë kursa gjuhë shqipe, edhe për histori rreth Fanoli, dhe ishte shumë interesant. Në fillim po, ishte vështirë, por me kohë, unë kam qëndru në qyteti i Kuksi, në Shqipëri, dhe po mësoj shto ditë me shoku tima, edhe me kolegit të shkolla, po mësoj gjuhë shqipe.
Në ditën e dytë të seminarit ndërkombëtar të gjuhës shqipe, i praneshëm ishte edhe Selam Hajrizi. Ai jeton në Paris dhe ka ardhur enkas për të marrë pjesë në seminar. Ai shprehet se ky organizim mund të konsiderohet edhe si lloj promovimi i Kosovës dhe kulturës shqiptare për shtetet të tjera ndërkombëtare. Po seminari i gjuhës së shqipe është gjithë një fascinus, është një begati e re për ne, sidomos që jetojmë jashtë vendit, zhvillimi i letërsisë dhe i kulturës shqiptare me këtë seminar veç jep një progres dhe një bagazh shumë të madh kulturës tonë. Njëri ndër organizatorët e seminarit është edhe Alban Zeneli. Në rolin e sekretarit, ai tregon për rjedhin e organizimit dhe për interesimin e pjesëmarrësve. Kemi një numër mbi 120 seminarist nga vendet të ndryshme të botës që vinë. E veçanta e këtij edicioni të seminarit është që për herë të parë mbahet edhe sesioni i kulturës me temën bosht kultura shqiptare në tranzicion. Është sesioni shkencor që mbahet për herë të parë për dallim prej herave të kaluara, ndërsa edhe sesionet tradicionale të seminarit, që është sesioni shkencor i gjuhës dhe sesioni shkencor i letërsisë, do të mbahen pashtu në këtë seminar. Dekani i Fakultetit të Filologjisë Sedat Kuqi së bashku me drejtorin e seminarit Rahman Paçarizi janë takuar me pjesëmarrësit që kanë ardhur nga shtetet ndërkombëtare. Seminari ka filluar me 17 gusht dhe do të vazhdoj deri me 28 të njëjtit muaj. Në këtë objekt. Në vazhdim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Tajlanda është në kërkim të një personi të dyshuar në lidhje me sulmin e së hënës me bombë pra një tempulli hindu në qendër të Bangkokut. Numri i viktimave nga ai që kryeministri tajlandez Prayuth Chan-o-cha e ka cilësuar si sulmin më të keq në historinë e vendit të tij është rritur në 22, ndërsa të lënduarit janë të paktën 123. 8 prej viktimave raportohet të jenë shtetas të huaj, 5 kinez, 2 malajzian dhe 1 filipinas. Si pas kryeministit Prayuth, agresorët nuk janë identifikuar, por policia po heton mbi njërin prej të dyshuarve, i cili shfaqet në pamjet e regjistruara nga kamerat e sigurisë pranë tempullit Eravan Hindu, një prej objekteve më të frekuentuara prej turistëve në qytet. Personi në fjalë që duket si huaj mbërri në vendngjarje pak minuta përpara shpërthimit me një çantë shpine dhe kur largohet prej andej, çantën nuk e ka më me vete. Arsyet e këtij sulmi nuk dihen ende, por ndërsa hetimet po vazhdojnë, autoritetet nuk e kanë përjashtuar edhe mundësinë e përfshirjes së një lëvizjeje antiqeveritare që bazën e ka në verilindje të vendit. Shpëtimtarët indonezian kanë gjetur trupat e pajetë 54 pasagerve të një avioni të Trigana Air që është rrëzuar në rajonin e Papuas të Dielën. Kreu i agjencisë së kërkim shpëtimit të Indonezisë ka thënë se ekipi i tij e ka gjetur avionin tërsisht të shkatruar dhe pjesërisht të djegur. Agjencia ka gjetur edhe kutinë zezë me të dhënat e fluturimit. Avioni është rrëzuar në një pyll të dendur në një zonë malore afër qytetit të Oksibilit ku ai duhej të mbërrinte. Në avion ndodheshin 44 pasagerë të rritur, 5 fëmijë dhe 5 pjesëtarë të ekuipazhit. Autoritetet nuk kanë thënë nëse janë gjetur 486.000 dollar që ndodheshin në bordin e avionit dhe që do t'i ndaheshin familjeve të varfra të vendit. Kjo ishte e tëra për këtë ditar të natës. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miropafshim.